për kushtimin që kanë në pushën e teknologjisë, ndonëse në moshë të re, e kanë përkthyer në krijimtari. Vjetra nxënës prezantuar në samitin digital punime inovative, e këtë angazhim e vlerësojnë pozitiv për aftësim tutje. Për mu u konë shumë mirë, onë gjdo kohë që e marrë me teknologji, nuk e kam pasur asni gjë keq, e konë shumë interesant dhe kom su shumë. Për t'i parë nga afër pjesë marsit, për disa minuta qëndroi e bashkë bisedoi edhe kryeministri Albin Kurti, bashkë me vartësit e tij, si dhe pjesë marsit nga vendet e tjera, të cilët e vlerësuan lart samitin që për herë të parë përmbahet në Kosovë. Konfirmojmë nga dëshmërinë tonë për ta forcuar edhe bashkëpunimin rajonal, por edhe digitalizimin si një proces të rëndësishëm për të gjitha fushat e jetës dhe të veprimtarisë. Digitalizimi e ngrit cilësinë e shërbimeve, pastaj llogaridhënien e zyrtarëve. Samiti është një tregim suksesi për Evropën dhe Ballkanin Perëndimor, sidomos në digitalizim. Ai është një element kyç për zhvillimin tonë. Izolimi nuk është zgjidhje dhe neve na duhen tregje të hapura, ato duhet të fuqizohen për fshirë edhe sigurinë. Unë nuk jam ekspert i IT-s, por sa i pash ato punime, të gjitha ishin të krijuara shumë mirë dhe një vend si Kosova ka të rinj që dëshirojnë të ndryshojnë gjëra pa u larguar nga vendi. Synimi ynë ka qenë që të kemi një lloj-llojshmëri të aktiviteteve, që të kemi jo vetëm politikë bërës dhe biznese, por të kemi edhe pjesëmarrje të rinis dhe të gjitha grup moshave. Ndërkaq Kurti theksoi se janë të përkushtuar për të rritur sigurinë ndaj sulmeve kibernetike me të cilat u ballafaquan vendet e rajonit dhe në mas më të ulët edhe Kosova. Më 17 maj 2018, në Asamblen Digitale në Sofje të Bullgarisë, Komisioni Evropian lansoi agendën digitale për Ballkanin Perëndimor.